Postova një analizë të bërë nga një startup djemsh të talentuar shqiptar me inteligjencën artificiale për të grumbulluar dhe vlerësuar kahjen e qëndrimeve mediatike e artikujve dhe vlerësimeve, komenteve në median tradicionale dhe në median online në raport me politikën. Dhe e postova sepse ishte një pasqyrë që mua personalisht nuk më surprizon, pasi uh, unë dhe ne e dim shumë mirë realitetin uh, faktik të raportit mes medias dhe qeverisë dhe shumicës qeverisëse, që nuk është gjëkundi realiteti i pretenduar nga ulëritësit që nuk dinë ç'të bëjnë tjetër me lirinë e medias përveç se të ankohen për mungesën e lirisë, por që ishte një pasqyrë sipas meje e vlefshme për t'u ndarë me shumëkënd që do të informohet, me shumëkënd që uh, është i interesuar për faktet dhe me shumëkënd që në të gjitha rastet nuk e humb respektin për faktet dhe nuk hyn në luftë me faktet se kur faktet provojnë një opinion të ndryshëm nga i tij apo e saj. Dhe në këtë pasqyrë rezulton qartësisht se nga gjithë tërësia e produkteve të medias në raport me politikën, 60% e kohës televizive në Shqipëri në total e merr opozita, në kuptimin e qëndrimit anti qeverisë. Një pjesë tjetër uh, analiza faktike e nxjerr si të balancuar dhe një pjesë shumë të vogël si pro qeverisë. Ndërkohë që po e njëjta situatë pak a shumë është dhe në median online, pra në portalet, të cilat anojnë qartësisht nga uh, fronti, nga kampi, nga fusha e atyre që janë kundër qeverisë. Dhe për këtë mua sinqerisht më vjen mirë, pasi uh, bëhet e qartë që këtu nuk jemi në një vend mediash të kapura, këtu nuk jemi në një vend ku uh, uh, mbyllen gojët e atyre që uh, flasin komentojnë, argumentojnë, shkruajnë kundër qeverisë, po këtu jemi në një vend që si rrallëkund tjetër dominon pikërisht e kundërta e atij dominimi që i karakterizon vendet me media të kapura ose me media që i shërbejnë regjimeve ose autokracive elektorale. Kështu që thënë të gjitha këto, unë kam një teori shumë të thjeshtë edhe për arsyen pse çdo përpjekje për të kapur mediat është një përpjekje që nuk të çon në fitoren e zemrave dhe të mendjeve të njerëzve, Dhe nga ana tjetër, patjetër që duke i lënë të lirë të gjithë thonë ato që duan, njerëzit e kanë pastaj më të thjeshtë që të bëjnë dallimin mes atyre që bëjnë punët, atyre që përpiqen çdo ditë, atyre që edhe rrëzohen, por rrëzohen në një përpjekje për të ecur përpara, dhe atyre që shtriqen nëpër kolltuk dhe uh, ulërijnë nëpër uh, gardhet e pakapërcyeshme të vetëvendosura nga uh, mungesa e vizionit, nga mungesa e programit, mungesa e leadershipit, mungesa e shumëçkaje tjetër që karakterizon sot atë kamp në tërësi dhe nuk flasim vetëm për një parti se flasim për tërësinë. Kështu që ky është një shënim që e zgjodha për të mbyllur këto shënime të javës, duke qenë shumë shumë i shumë kurioz për të parë vazhdimin e analizave të bëra nga një program tërësisht tërësisht i I paakuzueshëm për për anësi dhe i i vendosur mbi forcën e inteligjencës artificiale.